10 tetor shënohet si dita botërore e shëndetit mendor kudo në botë, por për këtë ditë Kosova nuk ka organizuar asnjë aktivitet. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, çdo i katërti person në botë ka probleme mendore. Sociologët e psikologët vendor vlerësojnë se çrregullimet mendore janë produkt i shoqërisë dhe kjo ndodh si pasojë e shumë faktorve. Janë faktor social, sepse do të thotë shoqëria apo gjendja shoqërore në cilën jetojnë dhe veprojnë ta persona sigurisht që ndikojnë edhe në shëndetin e tyre mendor. Gjendja rënd ekonomike, pastaj mungesa e perspektivës tyre në Kosovë, pastaj dëshpërimi apo dëshpërimi do të thotë i mos arritjes së rezultateve të cilat ata i kanë pritur në jetën e tyre, pastaj mund të ketë edhe efekte të cilat kanë ardhur si pasojë pasojave do të thotë që kanë derivuar nga lufta e fundit në Kosovë. E madje sipas Sahitit, shumica kësaj kategorie janë si pasojë edhe stigmës në shoqëri, e që më së shumti janë të involvuar grup moshat e reja, më konkretisht adoleshentët, ndërsa Fatmira Aliti nga qendra kosovare të mbjetuarve të torturës së dhunës seksuale, tha se një numër i madh i personave në qendrën e tyre trajtohen pikrisht për shkak të pasojave që kanë pësuar në luftë. Madje ajo tregoi se qendra e tyre monitoron një numër të madh të institucioneve të shëndetit mendor, e madje edhe burgjet në gjithë Kosovën me qëllim të vlerësimit të drejtave të pacientëve. Institucionet e Kosovës si trajtojnë në gjithë vendin personat me çrregullime mendore, ka disa spitale psikiatrike në qendrat rajonale, po ashtu edhe 90 institucione të shëndetit mendor, të cilat ne i monitorojmë dhe të cilat gjenden në anën banë Kosovës. Institucionet mundohen të ofrojnë trajtim dhe kushte akomoduese personave, sidomos ata që kanë çrregullime të rënda mendore dhe nuk kanë përkujdesje familjare, mirë po në përgjithësi mungon numri i stafit adekuat, qoftë profesionist, qoftë stafit infermierik për trajtimin e këtyre personave. Për një vit në klinikën psikiatrike në qendrën klinike universitare, 18.000 persona kanë kërkuar shërbime dhe trajtim, qoftë ambulantore apo dhe trajtim më të gjatë për disa muaj.